Precedent më për se i biznesmen më për s'ka lidhje fare. Po jo, mos është biznesmen, më kjo është shpinë e bardhë, se që nga biznesmen. Tani mos e ridikulizoj. Mos e bëkaq që çarake. Elon Musk sot është numri 2 në Amerikë, pas Trumpit. Mirë s'do tani, mos e. Bërë Amerikën si... Si për Amerikën? Në bashkuarët Amerikës si ndërmarjen e... e fabrikës mjetit lushin sa tani sa po të relativizojnë tani akoma se ka marrë personazhin nuk do marrë detyrë fare të lutem ai që duhet të cilët vendosin që emigrantët shqiptar të falin nga Shqipëria të shkojnë në Itali duhet largohen thot ai kjo është e rëndësishme po kjo është tjetër gjë lidhe me mund të flas edhe lidhe me këtë deklaratën po ajo që është për tu analizuar është çfarë ndodhi përsëri me këtë marrëveshje që siç duket nuk ka paqe po pra çastja që ka gjyqësori italian fatikisht në lidhje me emigrantët, në përgjithësi për refugjatët, fatikisht është shumë sensibël. Unë përveç këtyre ka disa do të kuptoni diçka që sot lideri i Legës Salvini është në hetim dhe rrezikon burgun për prokuroria 6 vjet. Të lutem. Po. Sepse nuk ka dhënë okay, për zbarkimin e emigrantëve. Për zbarkimin e emigrantëve. Si pra, nuk ka dhënë ndihmën e duhur. Që do të thotë që vetë Italia, pra, u themi Italia, po flasë në kuptimin e gjyqësorit tashmë, dhe vendimare që është dhënë, dhe u bëje dyta herë tashmë, që fatikisht, po themi, gjyqtarët e Romës, normalisht, në përgjigjen qeverisë. Po, në regu, kjo është e qartë. Ka ardhë një moment aji konflikt që ne kemi diskutuar dhe këtu, që do vijë dhe këtu. Kjo konflikt do zgjidhet tashmë nga gjykata europiane e drejtësisë. Pra ka ardhë kjo moment që dikush do duhet ta bënte që të lindë kjo konflikt. Dhe kjo për mendimin tim do i vendosi vullën gjithë kësaj situate. Pse? Se jo vetëm ka, pyetja që kam bërë, po themi, gjykatës europiane e drejtësisë, gjykata e Romës është pikërisht kjo. A do duhet të prevalojë ligji ndërkombëtar ose mirë themi drejta europiane mbi normat e juridike të brendshme në rastin konkret? Po. Apo prevalon pikërisht vendimarrja e ekzekutivit për të caktuar ose për të vendosur se kush janë vendet sigurta apo jo. Pra kjo do ta përfundoj se çfarë bëri ekzekutivi italian ju kundërpërgjigj vendimit të parë të gjykatës së Romës. Duke me një VKM duke vendosur kush janë vendet sigurta dhe kush jo. Por nuk mjafton kjo. Ajo që ka ngritur tashmë, po themi gjykata e Romës, duke e çuar këtë mosmarrveshje fatikisht në gjykatën europiane drejtësisë, është pikërisht fakti që a do duhet në rastin e migrantëve ashtu si që do duhet në respektim të konventave ndërkombëtare të mbrojtjes e migrantëve apo të refugjatëve që të shikohet rast pas rasti çdo lloj, po themi, ankimi ose kërkese për azil? Jo, nuk ishte. Kjo është, jo, kjo është pyetje. Jo, çështja ishte ka drejt ta heqë Italia se kush është vend i sigurt apo jo? Iku ajo. Ndërkohë që e tham për atë. Jo, kjo a prevalon norma juridike europiane apo për cilën ata e çojnë apo duhet që të shqyrtohet rast pas rasti çdo kërkesë që bëhet për azil pavarësisht çfarë vendimi ka marrë? Jo, rast pas rasti këtu në Strasburg, pra. Po më këtë po them unë kam këtë që po them e kam për çdo emigrant shkoj në Strasburg. Jo. Po pra. Ke gabim. Jo, pra, nuk më kupton. A do duhet që realisht do lloj kërkese, pra nëse ideja është kjo, nëse Egjipti po themi është vend i pasigurt ose është vend i sigurt, qeveria italiane ka përcaktuar elemente politike këtu ka. I bie që çfarë do lloj kërkese ka të bëjë këtu. Avokat, më mirë merr me element politik. Pra këtu kemi përplasje të Melonit që është vërsulur gjyqësorit italian, le ta themi më këtu se i dinë shqiptarët. Jo, kjo është djatha në Itali, ka 40 vjet që është vërsulur gjyqësori i dhe majta kundërpërgjigjet me gjyqësorin italian. Se kjo histori, të lutem, që është vërsulur, nuk e kam futur pa qëllim në emision. Kjo histori mund përsëritet në Shqipëri. Por të kthyer, po krijohet një kanë. Fal. Ku në Shqipëri? Po me spakun më, spaku do i kundërvijet politikës, po kjo është, kjo është analogia. Këtë loj artikulimi, që ta paroj unë, dhe pas të të vazhdo. Këtë loj artikulimi, ne, ose më një theme, është kritikuar Berlusconi pa fundësisht. Po, jo është kritikuar. Togat e kuqe. Po. Letogerose. Po, letogerose, si e vërtetë. Atëherë, ju kundërvun, po themi të gjithë kundërshtarët e ti e tjera tjera. Duket sikur po i japim tashmë të drejtë pikërisht atyre akuzave që Berlusconi ka bërë në 30 vite, po themi të paktën pas përfundimit të Republikës së Parë. Përmendet Salvinin, pra. Po pra, përmendet Salvinin. Politik vazhduese. Prap, është ndikim politik. Vazhdo. Tani Masku çfarë do çfarë bën në këtë rast tani? Atëherë ka përputhshmëri politikave të administratës Trump
lidhur me këtë me emigrimin, me forcat e djathta.